Përveç pra partive opozitare që kritikuan vendimin e qeverisë Kosovës për rritjen e pagave ose këtë shumë të pagave që prashiet tjetë nga janari vitit dashëm, kishte edhe përfasus të disa sindikatave që u deklaruan karshi këti vendimit të ekzekutivit. Sindikata bashkuar e arsimet shkencës e teknologjisë, thase shuma e rritur e pagave nuk është e mjaftushme dhe se kërkesat e mësimdhënësve si pas tyre janë shumë të mëdha. Por ka edhe sektor tjerë që prek rritja e pagave në sektorin publik. Do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë kryetarin e sindikatës së zjarfikësve, Marrën Beka, për të parë se a kanë pritur dhe ose se kanë pritur një vendim të tillë në kjo kategori. Përshëndetje, zoti Beka. Përshëndetje edhe për ju. Faleminderit shumë për gatishmërinë. Si e pritën zjarfikësit këtë vendim për rritje të pagave që do të hynë në fuqi në fakt nga janari vitit ardhshëm? Por çdo rritje e pagave është e mirë së ardhur. Edhe ne nuk kemi kritikuar vendimin të rritjes së pagave, mirë po shuma, si sa të shuma, e cila është para pa tjetë rritje për zjarfikësit, është thamë simbolike, dhe onë në dhe nuk e përmirëson jetën e zjarfikëve dhe nuk janë mjetet mjaftueshme për një jetë thamë mesatare. Sepse duke pashtë parasysh koston, ngritjen e çmime, kjo më të vërtet është, thamë kështu, është jo e kënaqshme, sepse nuk është këtë trendi rritja pagav, onë në dojë që duhet rritur fuqia blerëse. Po fuqia blerëse rritet përmes rritjes pagave, ndryshës ka si të rritë ndryshë fuqia blerëse. Po mirë, po nëse ka ngritje çmimeve, atëherë ku është dallimi, lutem. Po po, gjithsesi është pak marrë me tash me një duke pas parasysh inflacionin, duke pas parasysh ngritjet e çmimeve, ngritjet e shërbimeve, në gjitha aspekte, do mon, ne kemi çmime ndoshta më të larta se në bashkimin evropian. Prandaj, shporta e konsumatorit, shporta në këtë rast e një zjarfiksi është e mangë dhe është e pa kjo domon. Kjo rritje, thëmë, shumë pak e përmison mirqenjen ose e lehtëson jetën ose thamë kështu kushtet jetësore zjarfikësve. Duke pas parasysh edhe këtë sepse zjarfikësit janë ndër kategoritë më së paku të paguara nga shërbimet emergjente, jemi me koeficientin më të ulët, prandaj zjarfikësit kanë edhe telashe të tjera që nuk kanë asë rrezikshmëri në punë që e kishim dhe është anulu, mandej zjarfikësit kanë probleme për të gëzuar të drejtat edhe benefitet e cilat me ligj u takojnë, si që janë puna për ndryrimin e natës, festat, orët jashtëorarit, gjitha këto kanë bërë që kjo rritje është dukur mjaft e vogël dhe thamë drejtën të gjithë janë të pakënaqur, sepse kjo rritje prapë përsëris nuk është e mjaftueshme për të përballuar me këtë Zoti Beka, pra, koeficienti është 5.0 për zjarfikësit, deri me tash paguani, ose deri në janar du të paguani 550 euro, nga korriku i vitit, tashëm i bjet të një zjarfikës ta ketë pagën 660 euro, pra për 110 euro më shumë. Askjo shumë nuk ju kënaq. Jo, kjo 110 është diçka tjetër, lutem. Po. Ju po flisni për këtë 55 eurshin e parë. Mirë po, ne po themi për 50-shin e parë, dhe më tash për tash, është e pa mjaftueshme. Mirë po, nëse vazhdojmë kë trend i rritjes të çmimeve, kjo gjendje prapë do të, sepse jemi dëshmitarë të gjithë, e shohim se në çdo ditë kemi ngritje çmimeve, ngritje shërbimeve, ngritje, dhe më të gjitha artikujt, të gjitha, prandaj kjo shumë, e para parë për ngritje të pagave nuk përmirëson kushtet ose nuk e përmirëson jetën e një zjarfikësi. Nuk ka fuqi, unë përvëm. A ishtë kishtë me qenë regullë që krahët shmime ose, po me dhe njërë për përsërit, të rritët fuqia blerëse e pagës,
që me një pagë kesh mundësi si ti përballosh koston e cila ose me cilat problem ballavacionin të gjithë të punësuarit në Kosovë. Po 110 euro është diçka tjetër për momentin, po ne nuk e dim se si do të jetë gjendja ose sot të inflacioni, sot do të ketë ngritje çmime deri në korrik, askush nuk e din. Po folëm vetëm për momentin tash. Un, me sa diskutuam me gjithë, un nuk mund të them se zjarfisat janë të kënaqur me këtë ngritje të pagës. Po, sepse është mjaft e vogël. Po, zoti Beka, derisa pra po e shpreh këtë paknaci, ai bie pra që a ose anën kupton që mund ta kundërshtonë në një formë ose tjetër? Jo, jo, ne nuk do ta kundërshtojmë, lutem. Qeveria është e obliguar që të krijojë mirëqenie për gjithë punësuarit edhe të papunësuarit dhe për gjithë qytetarët e Kosovës. Duke pas parasysh, thamë edhe njerë, për bazë, sfida me cilat balavacomi çdo ditë, kjo ngritje 50 euro nuk është e kënaqshme, sepse nuk po reflekton pozitivisht asgjë në hyrat. Po shumë pak, në një fjalë bëhom që është një ngritje ulë. Po. Du prapë ta përsërisë. Për hakë, për shkak korrektësisë. Ne kemi kërkua vazhdimisht prej së cilës qeveri. Edhe tjerat që ishin majrët edhe tash qeverin aktuale. Zjarfiset janë të pa definuar, zjarfiset kanë shumë probleme. Pra ndaj kjo rritje në këtë moment, kur ne kemi prit përgjigje pozitive që ju kemi drejtu që sa ku për vlerësimin e qeshtjes të rrezikshmërisë që ne kanë anullu në njërë arbitrare, do mund me një vendim pa arsyetim, ne nuk e dim pse zjarfisat nuk kanë rrezikshmëri. Po, e qartë. Ju kemi kërku sharime, në ka thonë nuk kemi buxhet. E qartë. Kjo ka qenë përgjigje. Tash, gjitha to, edhe paga ojtë në raport me shërbime tjera, kjo për ndikon tash prap që zjarfisi do të paguat më pak se një policë, ose se një gardian, se një korektus, 150 euro më pak. Faleminderit shumë, zoti Beka, për kohën dhe për gatishmërinë. Faleminderit gjithashtu dhe ju. Faleminderit shumë. Ishin drejt për drejt me kryetarin e sindikatës së zjarfikësve, Muharrem Beka, për të marrë një vlerësim të tij për vendimin e sotshëm të kryeministrit Kurti, përkatësisht ekzekutivit të vendit për rritjen e pagave në sektorin publik. E për rritjen e pagave, por përgjithësi edhe për qeverisjen